Ky ekip shkencëtarësh ka shpenzuar vite në gjetjen e një mënyre për mbrojtjen e vaksinave. Disa vaksina, si ajo e poliomielitit, mund të mbahen në temperaturën e dhomës për një kohë të shkurtër dhe ende mund të jenë efektive duke nxitur një përgjigje të sistemit imunitar të një personi. Të tjerat janë shumë të paqëndrueshme dhe duhet të transportohen përmes frigoriferëve. Pra, këto lloje të vaksinave mund të jenë të efektshme vetëm nëse ato mbahen në mjedise me temperaturë mes 2 dhe 8 gradë Celsius. Shpesh vaksinat transportohen me mijëra kilometra nga laboratorët deri tek personi që injektohet me të. Defektet në frigoriferët që përdoren për transportimin e këtyre vaksinave çojnë në shkatërrimin e miliona vaksinave. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, gjysma e vaksinave të saj dëmtohen në këtë mënyrë. Kjo ndodh sepse proteinat brenda një vaksine ndryshojnë në temperatura më të larta dhe nuk mund të kthehen në formën e tyre origjinale. Një ekip shkencëtarësh në Universitetin e Bathit ka gjetur një mënyrë për ruajtjen e strukturës origjinale të një proteine edhe nëse ajo ekspozohet në temperatura deri në 90 gradë Celsius. Ata e kanë realizuar këtë përmes mbështjelljes së proteinave me silic, një proces që ata quajnë izolim. Ata thonë se kjo ruan strukturën origjinale të një proteine edhe nëse ajo arrin temperaturën 90 gradë Celsius. Dr. Asel Sardbeva, një nga studiuesit e këtij projekti, thotë se kjo është një zgjidhje që i ngjan përpjekjes për të rikthyer vezën e zier në gjendjen e mëparshme. Shumica e vaksinave, veçanërisht ato të fëmijëve, përbëhen nga proteina të cilat janë zinxhir aminoacidesh të palosura në një formë shumë specifike. Pra, secila protein ka formën e saj unike, kështu që nëse ajo shpërthen dhe ana aktive e saj ekspozohet, atëherë për fat të keq proteina nuk mund të rikthehet në formën e mëparshme. Dr. Sardbeva beson se nëse prodhohen vaksinat për COVID-19 në të ardhmen, ato mund të përballen me të njëjtin problem të transportimit dhe shpërndarjes. Në një studim të botuar në revistën Science Advances, Dr. Sardbeva dhe ekipi i saj thonë se përdoren vaksina normale të tetanozit dhe vaksinat e tetanozit të mbështjella me silic në eksperimentin e tyre duke i transportuar ato në një distancë prej 480 km. Asnjëra nga vaksinat nuk ishte në frigorifer. Pastaj vaksinat u injektua në 20.000 në 4 grupe. Një grup u injektua me vaksinat e mbështjella me silic, të cilat ishin nxehur qëllimisht. Studimi pretendon se një nxitje e sistemit imunitar ndodhi në të gjithë miqtë që u injektuan me vaksinën e mbrojtur, por jo në të tjerët. Dr. Sardbeva thotë se proteinat e mbështjellura me silic mund ta ruajnë efektshmërinë e tyre për vite me radhë. Ajo gjithashtu thotë se që nga dërgimi i studimit për botim, ajo dhe ekipi i saj e kanë përsëritur eksperimentin me sukses. This is really the first time we're showing that. Kjo është me të vërtet hera parë që po tregojmë se përveç strukturës edhe funksionimi i saj është ruajtur përmes mbështjelljes me silic. Kështu që vaksina pas mbështjelljes me silic dhe injektimit në minj vërtet po prodhon reagimin e duhur imunitar siç e bëjnë vaksinat normale. Pra, ky është një hap i rëndësishëm që tregon se izolimi me silic është një metodë e mirë për ruajtjen e vaksinave. It's quite an important step to show that the in silication is a good method for vaccine preservation. Ekipi i saj tani po punon në aplikimin e të njëjtës teknik në vaksinat e difterisë dhe kollës së mirë.